Këtu janë pamjet të sarajeve të Libohovitve që qëndrojnë në murit e kalas në krye qytet. Prej vitesh janë braktisur, por edhe pse me suvash peshë të rëna, ende ruajnë pamjen e mrekullueshme të arkitekturës së ndërtimit dhe peshës që zinte kjo familje. Pas më shumë se një viti nga shpronësimi, godina do t'i nështrohet restaurimit, por duke u kthyer në një muze. Kryeministri Edi Rama në hapjen e konkursit për projektin Besa shprehet se aty do të vendosen dokumente, pamje dhe materiale të tjera që do të rrëfejnë kontributin e shqiptarëve për mbrojtjen e hebrejve në luftën e dytë botërore. Jo thjesht do të mbledh dhe do të ekspozoj fotografi, dokumenta apo imazhe filmike, por njëkohësisht do t'ju shërbej atyre që duan të hynë më thellë me shumë më tepër informacion. Por veç historisë, zona do të kthehet dhe në ambient targëtimi, ku çdo kush do të mund të njihet me të shkuarën e vendit. Në një zonë ku